A një pse mund të mos zgjedhen më kryetar kuvendi, kryeministër apo ministër, të gjithë gëzojnë gjatë gjithë jetës së tyre 70% të pagës bazë, plus beneficione të tjera, krejt këto privilegje fal ligjit për përfitimet e ish-zyrtarëve të lartë. Monitoruesi i kuvendit Albert Krasniqi thotë se të njëjtit nuk kanë llogari që pas përfundimit të mandatit të mbajnë poste të tjera me krejt këto privilegje. Për gjatë gjithë jetës, Kadri Veseli do të ketë 70% pagës sekretarit kuvendit dhe Isa Mustafa 70% të pagës kryeministrit, plus beneficione tjera të cilat parashihen me ligjin për përfitimet e zyrtarëve të lartë. Kjo është një beneficion shumë i madh që jepet këtyre zyrtarëve të lartë, dhe të njëjtit nuk kanë as llogari të mbajnë poste të tjera në institucione shtetërore për shkak të privilegjeve të shumta që i kanë me këtë ligj. Kemi rastin e ish kryeparlamentarit Jakub Krasniqi, i cili u zgjodh në pozitën e deputetit, mirë po e braktisi atë për shkak se përfitimet ishin shumë të mëdha duke qenë si ish kryetari i kuvendit. Hiq më kesh nuk e kanë as deputetët, edhe nëse nuk zgjidhen deputet në legjislaturën e ardhshme, për një vit gëzojnë pagën e plotë të deputetit rreth 1400 euro në muaj. Për 12 muaj ata do të gëzojnë pagën e plotë të deputetit, duke i përjashtu me ditjet dhe rimbursime tjera të cilat kuvendi jep qoftë për shpenzime telefonike apo për shpenzime të transportit, pra do të jetë vetëm paga bazë që është dikon 10.400 euro. Krejt këto privilegje Arton Demhasaj nga organizata Qohu i sheh si të padrejta karshi taksa paguesve të Kosovës. Kjo është pak e egzageruar për shkak se duhet marr parasysh çfarë rrogë marrin deputet, më jo jap kit beneficion që ata nuk paguën edhe mbrapa përfundimit të mandatit në 1 vjet, është pak problematike sepse është një ngarkesë e madhe buxhetore edhe për një gjendje sociale çfarë ka Kosova është shumë problematike. Fakti në kushtin drejt karshi taksa paguesve të Kosovës edhe atyre familjeve që jetojnë me kushte mizerie sociale edhe marrin një pagesë për 70 euro në muaj, ata jetojnë me 70 euro në muaj, ndërsa ne kemi këtë kategorinë e zyrtarëve të lartë që edhe pas përfundimit të mandatit vazhdojnë me marrë ato rrogat e tyre të mëdha edhe në kohë të caktuar. Në kategorinë e pagave për vitin 2018-2019 janë paraqitur 1.400.000 euro mjetë të shtesë. Një për llogaritje thjesht tregon se përveç pagës mujore 1.500 euro, me mëditje të ardhurat mujore të deputetëve arrin shumën rreth 2.000 euro.